zjarta apo për të ardhme në një vëndi pa tjetër që diskutimet janë të zjarta edhe opinionet janë të ndryshme. Për të folur pikërisht për hapjen e fushatës, do t'jemi një panel interesante. Shumë interesante, kemi tre të ftuar në këto momente të cilët e kanë nisur debatin e tyre tash për në thojnë zade me panelin tjetër që jemi unë dhe Ariola, sepse kishim mendime ndryshe. Po jemi në mendime ndryshe. Jemi me Fjorela Beleshi, gazetare. Mirëmëngjes, Fjori, faleminderit që ke ardhur. Mirëmëngjes, faleminderit që me ne. Jemi me Everest Dedaj, po ashtu gazetar. Mirëmëngjes, Everest, kënaqësi të kemi. Dhe sigurisht është gjithmonë kënaqësi e veçantë që në studion ton të vi edhe Neritan Liçaj, aktor, i cili në fakt edhe ditën e djeshme në hapjen e fushatës ishte po themi një lloj pjese e fjalimit që u mbajt për të dhënë një mendim ndryshe. Të paktën kështu do ta komentonin një pjesë shumë e madhe e atyre që ndoqën fjalimin e Neritanit. Mirëmëngjes. Neritan, kënaqësi të kemi në studio. Si u duk dita e parë fushatës? Na pret një muaj i ngarkuar, kam përshtypjen Everest në atë që do të vi deri në 25 prill edhe dita e parë duke e ndezur për Partinë Demokratike që e kishte një miting të vërtetë dhe ndoshta e reduktuar për Partinë Socialiste që kishte një numër të kufizuar me vetëm deputetët e Unë kam që nga 2009 që ndjek si gazetar gjithë fushatat elektorale, janë 2009, 2011, 2013, 2015, 2017, 2019, 2021. Dhe me matematikën që nga mirë. Plus 2. Dhe në fakt, mitingu i Partisë Demokratike njësi si një organizim ndryshe, ishte në modelin e Biden në Amerikë, ku mbështetës ishin ftuar që të qëndronin në makinat e tyre duke krijuar një atmosferë, por çuditërisht pas disa orësh qytetarët i braktisën makinat e tyre dhe u kthyen në një miting të vërtet i parë edhe në vitet e tjera, pra me grumbullime, me flamuj të forcave politike. Në këtë aspekt është kritikuar, duke ditur që kritikuar për shkakun e pandemisë, ndoshta një kritikë me vend në këtë aspekt duke marrë parasysh situatën e vështirë që ndodhet vendi përsa i përket pandemisë, por që ishte një hapje fushate, po themi, klasike në kuptimin e gjës. Ajo çfarë duhet i diferencoj tashmë është alternativa post hapjes fushatës. Pra, në qoftë se do të shohim diçka të re, është fakti se si do të vinë dy forcat kryesore politike. Fatkeqësisht, politika shqiptare është po themi me dy forca kryesore, ato dyja dominojnë të gjithë, po themi, jetën politike, pavarësisht tentativës për hapjes së forcave tjera politike, por mbetet Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, ato që shënjojnë sjelljen politike në vendin tonë. Si rrjedhoi, edhe ky muaj pritet që të jetë i tillë. Ishte një fushat sa i përket Partisë Demokratike, krejt ndryshe ajo çfarë ndodhi me Partinë Socialiste, që do ta shpjegoj Fjorela, duke qenë se e ka ndjekur më nga afër, por që siç e thash, ajo çfarë mbetet e rëndësishme është fakti se Partia Demokratike ndryshe nga herët e tjera, dje politik, mund të themi politik klasik në foltore, ishte vetëm lideri i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, ndërsa po të shikoje pjestarët e tjerë ishin njerëz që vinin nga bota artit, vinin nga bota e librit, si që ishte Futuraçka, që tashmë do tjetë pjesë e fushatës pasi është kandidate, por edhe pjesë e sportit. E njësëm një debat para studios përsa i përket fjalimit Neritanit, me thënë drejten për mu ishtë njëndër fjalimet më të mirët Neritanit, që se kam bajt as të teatri, kur ka qëndruar më shumë se sa 3 vite, ishe fjalim dhe ishte një tentativë sa kuptova e Neritanit, shfrytëzoj një platformë politike, shfrytëzoj një foltore politike për të mbajt një fjalim qytetar. Nga u frymëzove, Neri, për të sjell këtë fjalim? Nuk e se u frymëzova, unë edhe në Alianca, që tashmë... Për mbrojtjen e teatri. Po hymë në Guinness. Unë kam që Neritani qytetar rrath parë, si djali këti veni, që kam drejtat e mija dhe duat i mbroj, sepse s'ka njëri që të mund të mundaloj t'i mbroj, sepse mi ka dhe në kushtetuta, mi ka dhe në ligjë, mi ka dhe në ajtë lartë. Njërës kështu, Neri, ushtofshin në Shqipëri që t'japin mendimin e të dhe t'luftojnë për vete. Dhe si artist, profesionin tim, kam po të njëjtin profil, kam bajtur gjatë gjithë kohës. Êshtë ajo që tha para folësi, është mua frua një podium, qoftë edhe politik, hapje fushate, për të thënë vërtetet e mija qytetare. Dhe kjo është drejta ime. Dhe faktikisht mua më pëlqeu ideja e atyre që organizojnë fushatën e PD-s, sepse kanë dhe ata stafet e tyre, tjerë punë të tyre, si kurse dhe të PS-s, më pëlqeu ideja, sepse më tepër se kushdo në 8-vjeçarin e Ramës është goditur pikërisht qytetari, artisti, sportisti. Dhe faktikisht, ata këshin marur një sportist të nderuar, si që shë Andi, që është kampionin e djallë
i mrekullueshëm, një zonjë, andi që është alë me qurë, qumë popullit dhe, një shkrimtare shumë të ndërruar dhe njëri jashtëzakonshëm, si që është zonja Fjorela Beleshi, dhe një Neritan që qumë Tirane, aktor, etjere, etjere. Pra, u përpoq për mendimin tim, si e konceptoj, unë të thotë që ne i shkojmë mbrapa popullit, ne i shkojmë mbrapa qytetarit. Dhe për mendimin tim, kjo është rrisi në politikën shqiptare. Për mendimin tim. Unë nuk jam ekspert fushatash, janë ekspert të mirë fillë dhe mund të analizojnë shumë më mirë se si bëhet një fushatë, unë se kam shumë idenë, se si jam pjesë asë forcash politike, asë antarësi politike, etjere, etjere. Por kam përshtypjen, mua në këtë formë ndjem i mikluar, kur politika i jep vënd fjales qytetarit. Sepse politika duhet i shkojnë mbrapa qytetarit, jo t'i diktoj, si që bëri kryeministri dhe majoranca që sërmoj politikisht edhe forcërisht për polici dyer artist e kujt e vendit tyre. Pra, unë shof si qytetar, si Neritan, shof dy parafrit të ndryshme krejt, që ose shof një majorancë dhe një qeveri që është e egrë ndaj meje, është anti-kushtetuse, anti-ligjore, anti-njerëzore, anti, nga kjoj kraut tjetër, shof një tjetër parafrit që më thot dil edhe thujtë vërtetet e tua. Dhe kjo për mua është një që shumë e mirë. Dhe unë dhe shfrydzoj, dhe rokë, këtë mundësi për një folë populli ti. A priori se mund tjetë blu e kuqa apo jeshile në gjyra? Mu nuk më intereson. Mua më jep hapsirën, si qytetarë them të vërtetet e mija. Kjo është rëndësishme për mua. Fjallimi im nuk ishte politik, është qytetarë. Unë nuk dalë them për dëja do bëjë ndryshimi, jo, fare. Sepse është problem i tyre, i opozitës, cilve unë do jemi njës për të rjetën, se më ka nejtë aty me orë të tëra në 22 gradë, edhe në minus 5 gradë, më ka ndë në kra. Dhe kjo është dhe tyre politikës të rinë kra qytetarit, jo ta shfrydzoj atë. Unë do jemi njës e kam kodin e mirë njës qytetarit. Dhe të gjithat përse ka pas 10 majtë aty plotë, ka qenë dhe vetë vendosja, ka qenë edhe të majtë plotë në aliancën për mbrojtjen. Dhe do jemi njës për të rjetën gjithë atyre që më ka nejtë në kra, kur kam qenë halë. Dhe do e rokë, do e shfrytëzoj mundësim për të thënë vërtetet e mija si qytetarë. Se kështu nuk mund vazhdohet më. E fundit që them. Është ndërtuar një sistemi të bullizimi. Shqiptarët janë dembela, rrinë kafe, janë zdromca, kypse merët politikë, që duhet këtit, kypse... Që do me thënë? Njëriu është qënje politike. Që do me thënë? Në proteste studentëve, jashtë politika, jo më jo. Qështje arsimit kombëtar është qështje politike. Qështje e teatrit kombëtar është qështje politike. Qështje e shëndetit publik është qështje politike. Çdo gjë që ka të bëjë me këtë vend, me drejtat e qytetarit, me shkeljen e kushtetutës, ligjeve, janë qështje të pastra politike. Prandaj ta heqemi çika fjalori këtë, spërzihem unë me politikë, unë ilpihem kryeministrit, po unë smerrem me politikë. Jo, jo, ti je një ilpirës politike dhe pik. Je më keq se një njerëz që përfshihet në vetë parën politike. E diku nuk do bia dakord, shumë shkurt, me Neritanin. Jo për faktin se Neritani hypi në një podium politik dhe mbajti një fjalim. Unë nuk do bia dakord në qoftë se nesër Lulzim Basha do ishte kryeministër dhe Neritani do bëj palë me vendime që shkojnë në kunder ose shkojnë në kunder interesit publik. Aty do të kishe vënd të kritikojë Neritanin. Pra në qoftë se e do bëj palë, apo në qoftë se Neritanin e shonë nesër një spot politik. Në qoftë se Neritani është nesër një spot i politik dhe thot që Lulzim Basha është ardhmja e vendit dhe me Lulzim Bashën vendi ndryshon apo Shqipëria ndryshon, atëherë për mendimin tim mund t'i lësh hapësirë që të bindet Neritani qytetar, është mund edhe ta bindë zoti Basha që lëvizet e veta janë. Është distancim pastaj, është distancim nga ajo çfarë ka mbrojtur kaq kohë. Do të thotë që kauza e tij është politike. Nuk mos të jetë në kauzën e vet duke, më falë se po flas për ty, kërkoj ndjesë. Po, si qytetar, nuk mos të jetë në kauzën e vet edhe duke qenë pjesë e një partie politike. Po, unë nuk mund të mbroj asnjë artist që bëhet palë me një pushtet arrogant, është e drejta ime si gazetar. Nuk mund të mbroj asnjë figurë publike që bëhet pjesë e një vendimarrje që ta thon institucionet europiane që është kundër kushtetutës, kundër ligjit. Jo Neritani, por çdo qoftë. Patjetër. Jam shumë dakord. Dua të shoj vetëm një gjë. Ore, kam miq të mi, artist, që i duhet dhe i respektoj dhe i njoh që fëmijë, që janë futur, janë përfshirë, kanë marrë testën, janë partisë dhe komuniteti ka reaguar një çik, themi, o po ky, siç janë komuniteti, po ky. Pak agresivisht në fjalë. Jo, është e drejta e kujt do përfshirjen politike. Se dalin Çunak 22 vjeçare dhe thotë, artistit nuk i ka hije, do më tregoj mua i çam ka hije. Jo më jo dhe përfshirjen politike është drejt qytetare, ligjore, kushtetuse, njerëzore. Pra ne t'i lemi që këto, pse më përfshikën politikë, jo më jo. Ka dëshirë të përfshihet politikë, letë përfshihet. Unë jam shumë dakord në këtë koncept që ke ti dhe Samir, fakt që ke këtë koncept. Doja ta mbyll vetëm. Po, e që farë më vetëm ta mbyll dhe pasaj... A, po, në qoftë se unë nuk vazhdoj qëndrimin tim qytetar, më tej, më vonë, atëhere po.
atëherë ti ke drejtë më kritikosh çdo shoma. Por në qofë se unë, edhe nesër, me çdo lloj qeverie, që nuk respekton të drejtat e mia, nuk respekton vullnetin tim si qytetar, dhe drejtat ligjore, qofë se unë nuk i dal kundër, atëherë po, atëherë ti ke drejtë të thuash jo, ti pas ke qenë i njanshëm, se tani ku erdhi puna për të folur nuk po flet më. Aty po. Shiko, të përfshihesh në politikë është një gjë shumë e mirë se politika përfshihet në jetën tonë. Po, gjithashtu domethënë bijem dakord të gjithë. Ajo që mendoj se është problem në shoqërinë shqiptare është që ne jemi shumë agresiv me palën e kundërt. Jemi, domethënë ajo që ti po diskutoje pak më parë, edhe bullizmi hyn këtu, edhe agresiviteti, edhe ata janë të këqij, ne jemi të mirët. Domethënë e harrojmë pak të jemi qytetar dhe në këtë kënd vështrim. Atër, pra, të kesh një mendim ndryshe është okay. Shumë dakord. Absolutisht. Ora, mendimi ndryshe të ndihmon. Mendimi ndryshe të ndihmon. Të çon përpara. Po pa diskutim, sepse nëse thon gjithë bravo, ti je më i mrekullueshëm, je më i mirë, etj, etj, ti bëhesh abuziv. Domethënë edhe Jezu Krishti po të vi kryeministri i Shqipërisë të më ndjejnë besimtarë se nuk kam asgjë. Jezu Krishtin e kritikonin apostrit e tij, ëh. Ashtu, e para dhe e dyta. Duke nejt popullin dhe duke thënë amin, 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 dhe ai do fillohet të bëhet abuziv. Demokracitë perëndimore dhe demokracitë e themeluara, ato të konsoliduara, funksionojnë në bazë të protestës, në bazë të kundërshtisë, në bazë të... Gjermania po bën flak. Po jo vetëm, po gjithë. Ideja është se në të gjithë botën, më falë, në të gjithë botën, artistët shprejnë mendimet e tyre, shprejnë bindjet e tyre për partinë që është në një garë, por ideja këtu unë mendoj që dy leadershipet si Basha, si Zoti Rama, po i kanë përdorur dhe do t'i përdorin artistët, futbolistët, për interesat e tyre politike, ato janë parsore. Pastaj absolutisht që kauza Neritanit apo të gjithë kolegëve të tij, të cilët sidomos në mbrojtjen e teatrit, pavarësisht se po rrezikojnë me Bashën në një po rrezikojnë, po e them se pasi Basha nuk është në pushtet dhe nuk dihet se çfarë do të bëjë nesër po të vinë në pushtet pas 25 prillit me kauzën e tyre. Ndërkohë Rama i përdori, Rama i bullizoi gjatë kohës, por kemi pamje mbrëm që disa prej tyre ishin në spotet elektorale. Disa prej tyre i ka marrë në parti, pavarësisht se dje nuk ishin të pranishëm fizikisht në prezantimin e kandidatëve në njësi, apo në qarqe, kanë qënë të pranishëm me artist, me futbolist, të gjitha ato, pavarësisht se dje kanë qënë në partinë demokratike, dje kanë kritikuar Zotin Rama. Është të vërtet ajo shfarë? Janë aty për bindje si pas te, apo janë aty për blerje? Po përdoren nga leadershipi, po përdoren nga drejtuesit politik, sepse e din, sikur... Pra që të përdorin dhe të vjapin një blerë, ama një blerë monetare, tani. Nuk di të them për blerë monetare, nuk e amëzën e ta them këtë, por në qovë se Zoti Ramos, Zoti Velia, apo Zoti Bala, mendojnë që Arioni ka 500 votues, ka 500 ndjekës në Instagram, 50.000, që si ka kjo? Që të më blejnë në sensin e parast, të më blejnë në sensin e që parë më njapi në mundësi. Unë shohë dy modelet ndryshme dhe këtët në thonë Neritani. Fjalimin, kush e shkujti Neritani? Vetëm këtë, të flasëm diçka të sinqertë, është i fjalim që Neritani e ka bërë vetë, apo është i fjalim që ja ka dhënë Partia Demokratike të gatshëm. Kjo është ndryshimi për mendimin tim. Është tjetër që një forcë politike të të hapë podiumin dhe ti të shpresh qëndrimin tënd qytetar, është tjetër që një forcë politike të japë një format A4 me një mesazh politik të shkruar dhe ti ta lexosh. Po, por më fale vere se këto janë dy Basha se mori Neritanin, se mori Neritanin për kauzën e tij. E mori pse intereson Bashës pikë spari pastaj. Në të gjithçka këtë jetë është përdorje, por problemi është sa hapësirë të lënë ty të shprehësh mendimin tënd. Jo, nëse Neritani sot më thotë që mua ma dha fjalimin Partia Demokratike, atëherë unë tërhiqem dhe them është e njëjtë. Jo, nuk është thënë fare. Do të thënë, do kesh hapësirën tënde për të folur dhe asnjë lloj ndryrje tjetër e para dhe e dyta. Ne jemi në partner, ne jemi në partneritet me opozitën, edhe me të majtën në opozitë. Sepse ne kemi bërë një marrëveshje, cilën propaganda dhe mediat e blera nuk e japin. Ne kemi bërë një marrëveshje të nënshkruar me opozitën, ku të gjitha pikat që ka vendosur Alianca janë të gjitha pikat që kanë të bëjnë me artin dhe jo me politikën. Është bërja e ligjeve të mira për artin sepse nuk janë funksionale. Është janë 13 pika mos gabojmë, 13 pika. Po të parat janë të gjitha për artin. Është bërja e statusit sepse jemi i vetmi vend në Europë që artisti nuk ka status. Shtimi i financimeve për artin dhe për kulturën, ngritja e infrastrukturës sepse çiko do hapet marrëveshje stabilizim asociimi një ditë do të vi kush nga Europa, një teatr për 80.000 banorë. Fillo bëj. Pra, të gjitha pikat që kemi ne, që janë firmosur alianca me
opozitën, janë të gjitha pika që kanë të bëjnë me artin. Dhe për mendimin tim, kjo është rrisi në politikën shqiptare, është era e parë kur politika I shkon pas qytetarit dhe nuk e tërheq qytetarin në betejat e veta, por e ndihmon në betejat e veta, sepse është era e parë kur ti ke një marrëveshje dhe jo premtime elektorale. Kur ti ke një firmë e zeza mbi të barë dhe unë nesër, nëse Basha nuk I fillon ti nëse do vinë në pushtet dhe besoj do vi. Po, kjo mbetet për t'u parë me zgjedhje. Qofse vjen pushtet, unë I them zoti kryeministër, këtë firmën do të marr veshën. Kjo është për mua. Jo, po nuk kam për çndrimin qytetar. Nuk është premtim fushate ai. Që thosh unë do bëj këtë, do bëj siç jemi ngopur në 30 vite me premtime që nuk mbahen kurrë. Jo, tani ke një dokument dhe unë jam nxjerr nesër dhe I dal kundër nëse ai nuk mban fjalë. Dhe programi elektoral në një farë mënyrë dokumentosh dhe prapë nuk respektohet. Po, po është ndryshe lafi I thënë në ajër, sepse Rama në 2013-ën tha do ta restauroj teatrin kombëtar. Me lafe. Edhe I vuri buldozerin. Kurse kur ti ke një kontratë të mirë fillt, nuk do prishej po ti ishte kontrata? Nuk do prishej? Sigurisht do prishej. Ska për asnjë përgjegjësi ligjore, absolutisht. Absolutisht nuk ka. Edhe një herë, nuk po themu që do të çojë në gjykatë. Po. Unë kam të drejtën morale si qytetar të them fizikisht. Përgjegjësi politike është, ashtu siç ka thënë Rama në 2013 që do restauroj dhe nuk e mbajti, është përgjegjësi politike, ashtu dhe Basha nesër nëse nuk do ta mbajë, nëse vjen në pushtet, përgjegjësi politike do të mbetë. Unë këtë po them. Po s'do ta mbajë, nuk po zoti Basha nuk do ta mbajë, po ta garantoj unë që zoti Basha nuk do ta mbajë atë marrëveshje në qoftë se Neritani dhe të tjerë do t'i bëjnë fresk nesër, shumë thjesht. Kjo është fatkeqësia që ndodh me popullin shqiptar dhe politikën shqiptare. Qytetarët harrojnë angazhimin qytetar, harrojnë angazhimin për të kërkuar llogari. Zoti Basha ka disa fate konkrete që qytetarët duhet të rrinë me laps në dorë. Ka për shembull, po më vjen një ndërmend, është 100 ditë që I parë heq traun në rrugën e kombit, për mua është simbol. Absolutisht më shoh si simbol. E para herë është simbol korrupsioni për mua, sepse të gjithë ne që jemi këtu, që në momentin kur ka nisë rruga kombit, kemi paguajt taksa dhe është ndërtu me taksa tona, sërish mirëmbajtja sa të mbahet me taksa tona, sepse në kontrat, po jam marrë shembul që mos marrë ko, në kontrat thuhet që në qofë se kompania private nuk arrin një shumë të caktuar 400 të ardhurash, do t'ja prap bugjeti shtetit po. Para, pra sërish ne paguajmë për atë rrugë, dhe ndërkohë që është trau, është simbolike. A ka qytetarët sot një qytetar që të mbaj llogaridhënie. Kjo është politika në vetvete dhe ky është presioni që ju shtrohet politikës. Në qoftë se artistët të cilët kanë qëndruar për 3 vite nuk do t'i tundin atë marrëveshje që për mua është totalisht morale, nuk ka si vlerë ligjore. Jo, vlerë ligjore s'ka. Ka si vlerë protokollare, exact. Është totalisht morale. Në qoftë se artistët nuk do ta tundin atë marrëveshje dhe nuk do të kenë një rezistencë të ngjashme me atë që ndodhi para prishjes së teatrit, absolutisht do politikanë do të gjejnë thyer për shesh themi ne, është thjesht fare. Do abuzojmë. Po, ideja është kjo është e gjitha dhe ne këtë kemi në pirë. Çka ka ndodhur këto 8 vite? Kemi në pirë reagimin qytetar. I kemi bërë të gjithë si Neritanin që është kundër një sistemi dhe I thonë ti je I Bashës, ty të përdor Basha. Të themi dhe për dikë që mbron një kaosë. Pra, e gjitha ajo çfarë po ndodhë dhe është qëllimshme, është mpirja e reagimit qytetar dhe është e paraqitjes politikës. Ka 30 vjetë që ka pësuar këtë popull. Mos themi më shumë. Unë jam të brej, unë që I bërën të brej zhjiri, unë në që ne mund të ndryshojmë. Po, 30 vjetë kemi që kemi një popull të mpirë. Do më da që asë nuk reagon, asë nuk ngrijet, asë dhe vazhdojmë të kemi këto politikanë, se kemi reagim qytetar. Dhe asë nuk ka forës, po së bërë e palë me njërë nëse me tjetër, nuk e forës ja tundësh nesër atë marrëveshjen. Duhet t'i është palë me njërën ose me tjetërën. Tani ne analizuam, më falni që ju ndroj temën edhe fokusi, po analizuam fushatën dhe hapjen e fushatës Partisë Demokratike. S'folëm dhe folëm shumë pak për Partinë Socialiste, për këtë modul europian të vendosur të gjithë në resht. Qytetarët ishin mbajtur larg, ishte rrethuar I gjithë sheshit. Gjithë sheshi ishte rrethuar dhe nuk lejoi. Madje as gazetarët ishte, nuk kishte mundësi as të shikojë as mimikat e tyre ndryshe nga herët e tjera. Simbolik ishte, nuk kishte ritëm. Nuk kishte ritëm as në diskursin që bën të ftuarit duke filluar pavarësisht se zoti Rama kishte zgjedhur kryesuesit e listave kryesisht gra, të cilat I ka vendosur si një simbolik për mandatin e tretë. Fjalimi I kryeministit njëkohësisht kryesues socialistët ishte duke që ishte I lodhur pasi kishte ardhur nga një udhëtim që shkoi vetë për të marrë vaksinat në Turqi për ta përdorur absolutisht për fushatën e tij elektorale në interes të Partisë Socialiste.
Pra ishte një hapje fushate pa shumë entuziazm? Pa shumë entuziazm, duke argumentuar që po respektoj masat anti-Covid, ishte vendosur në shesh me platforma ku se cilët kandidat ishte vendosur si pas qarqeve dhe në basë ndryshimit ishte po ta shikoje nga lartë, ishte në formën të ndafilit, pas i Zoti Rama të mandat të tretë la pas rilindjen duke këthyre të ndafilin e Parti Socialiste me grushtin që kujton dhe fatë. Po, dhe duke kujtuar, e ka thënë dhe herë pas herë vetë dhe sjellim të ndafilin dhe simbolin e Parti Socialiste të fatos nanos. Sa i përket fjalimeve ishin shumë të dobta, përveç fjalimit të parë të Edona Bilalit, kandidatës së Shkodrës, e cila bëri një mea culpa për Partinë Socialiste duke thënë që Partia Socialiste është bashkëfajtore për situatën në Shkodër, ndërkohë të tjerët ishin vetëm me lozhë për kryetarin. Ishin shumë fjalime të dobta, madje edhe të deputeteve që kanë qenë janë prej kohësh në parlament, dhe kandidatët që janë për mandatin e tretë, si zonja Linda Nikolla apo Milva Ekonomi, të cilat nuk janë të reja të themi që ndoshta edhe emocioni ka bërë të veten, por ishin në lozhë pafund për kryetarin, madje edhe vetë. S'kan alternativë tjetër. Madje edhe vetë kryetari bëri lozhë vetes. Ishte rreth 30 minuta, nuk bëri lozhë vetes, po frymzuan nga Basha, i cili gjatë gjithë kohës nuk ishte asgjë të re në fjalimin e tij, pasi kemi parë gjatë gjithë këtyre ditëve, të cilët pavarësisht se dje filloi de jure fushata elektorale zyrtarisht, por ka nisur prej kohësh, kishte të njëjtën fjalim, të njëjtat akuza ndaj Bashës, të njëjtat akuza ndaj Sali Berishës, Ilir Metës, Monika Kryemallit, dhe pavarësisht nuk ishte asgjë, kishte katër aeroporte në program, siç kemi parë, porte dhe programi konkret është publik. Shikimin e taksës progresive, jo nuk ka asnjë gjë. Nuk ka një program. Nuk ka një program të shkruar të paktën një publik, se ato e kanë, por pavarësisht janë 2-3 gjëra që mund të themi, rishikimi i taksës progresive që pritet në janar të 2022, nëse Partia Socialiste do të marrë mandatin e tretë. Dhe ujë 24 orë. Edhe po ujë 24 orë sërish në 2021-shin. Është i komplikuar ky ujë 24. Mund të them vetëm dy gjëra shkurt për siç e lexoj unë hapjen e fushatës PS-s. Unë mendoj që edhe nga ana vizuale kishte ekipi PR-it besoj kishte dy gjëra në mendje dhe janë dy shtylla kryesore në cilën duket se Rama po e bazon fushatën, është rindërtimi dhe pandemia. Po të shikohe nga lartë, si shta Fjorela, shikohe një lagje tret mamurës si të vendosur mënyrën se si ishin vendosur podiumet. Si shte ideja mamurës, si shte ideja të ndafilin. Njëloj sistemi rindërtimi dhe kishte një imazh përsa i përket pandemis, pra ruajtjes distancimit social tjetën e tjetën. Dhe ishin dy momente kur dy figura kryesore erdhen pikrisht si prurin Partinë Socialiste, siç është Nejada Çomos si figurë përsa i përket pandemisë dhe Luljeta Bozo të rindërtimit, dhe besoj se këtu do jetë fushata e Zotit Rama, pandemi dhe rindërtim. Po, nuk e di në qoftë se sa efektive do jetë nga vitet e kaluara se si janë zhvilluar fushatat. Partia Demokratike ndryshe nga sa thotë, të flasim realen, se duket se po mbrojmë Partinë Demokratike, ndryshe nga sa thotë edhe Fjorela, përsa i përket Partisë Socialiste, Partia Demokratike ka më shumë se sa një muaj që ka një program të detajuar. Nuk i hy brendësisë programit, se nuk jam ekspert as ekonomia, as çështjeve sociale, por ka më shumë se sa një muaj që po shpalos program pothuajse për çdo sferë sociale dhe ekonomike. Po, ne kemi diskutuar vazhdimisht me detaje të programit. Nuk di sa ambicioz është, nuk di sa i realizueshëm është ai program, por që ndryshe nga po themi Partia Socialiste, po sjell një program. Janë ata njerëz që flasin, janë njerëz të cilët janë kryesisht ekspertë dhe nuk mbartin një peshë qeverisë. Delin Dita Nikolla, mfal dhe flet për ligjin e arsimit lart pas 8 vitesh. Po, por si fushatë, që fushatë kishte asgjë të re, të themi të vërtetë nga ana vizive, paktisht një fushatë që kemi parë. Po do kemi gjëra të reja për të thënë apo jo? Kishte një mungesë të liderit historik të Partisë Demokratike, që ishte zoti Berisha nuk mungonte dje në fushatë. U vure. Që patjetër ai sjell gjithmonë. Po absolutisht mungonte, ndoshta e ka bërë dhe për të shmangur nga për të marrë masat antivirale. Ai është person që ruan Neritin për sa i përket fushatë, hapjes së fushatës edhe të PS-s edhe të PD-s, do të jemi vetëm pas pak, pasi ndjekim pak publicitet. Jemi rikthyer në transmetim, biseda ka vazhduar edhe në këto momente. E do politika këtë gjë. E do politika, e do mendimin politik. Kush e ka një mendim të tillë dhe vazhdon në bisedën edhe kur nuk ka kamera, edhe kur jeni në shtëpi me baban, që mund të jesh në një mendim ndryshe. Kështu që mendoj që njerëzit që kanë një mendim ndryshe duhen dëgjuar dhe duhen vlerësuar, sepse në Shqipëri po diskutonim, shqiptarët nuk dalin në shesh, nuk duan të thonë mendimin e tyre. Ky është gabimi më i madh. Pranojnë mendimet e të tjerëve. Ky është gabimi më i madh. Momentin kur
demokracinë ose të lirit dhe drejtat e tua, që ti garanton kushtetuta dhe ligji. Ti mbrojnë dy gjëra, institucionet, që ne për fat keq nuk i kemi, dhe është turp që mas 30 vjetësh ne i kemi institucionet në këtë pallava. Është turp, sepse duhet të ishin ndërtuar, duhet të ishin konsoliduar tash. Kur këto nuk i ke, atëherë kush ai që do të mbrojë drejtat e tua? Është prezenca jote në shesh. Dhe nuk është turp më të protestosh, është bukur më të protestosh. Është bukur të protestosh. Ti rish përball policit i thosh, "S'ke çfarë do mbësh. Jam në të drejtën time, s'kam shkel ligj, nuk kam shkel kushtetut, është e drejta ime qytetare dhe ka fri polici." Në kuptimin e mirë të fjalës, edhe ai njeriu është e di që po bën gabim. Është shumë bukur të protestosh. Ti shikon sa vlerë ke. Ti shikon dhe kupton se sa i fuqishëm je. Sepse kanë pirë me popullin po rri, pushot çfarë duhet të mbyllë gojë. A mendon që po ka ndryshuar diçka vitet e fundit? Nuk di ta them. Ne jemi përpjekur si aliancë dhe kemi dhënë një shembull të pakrahasueshëm botë. Kemi 3 vjet që rrim aty ditë për ditë. Na janë dërguar edhe 1500 forca policie e pa precedent as diktaturat më të as Mao se ka bërë këtë. As Hitleri, as Duçi, as Enveri s'ka bërë të dërgojë 1500 forca kundër artistëve. Është turpi më i madh. Unë njollos dhe arma e policisë së shtetit. Shifë që gjitha të quna, gjitha të goca që ullin sëtë. Sepse edhe ata vete dini që priti jere se qa po bëjmë, se s'po i shkojmë i kriminelli. Por ama kjo t'jep forës, t'jep kuraj, qytetari kupton kur del në shesh dhe për balët me demokraci. Unë si jam për dhunë, s'kam qenë asë njerë. Dhe s'kam për qenë njerë. Pajsore, protesta pajsore. Dil dhe protesto me dignitet dhe ke për të parë se si ridimensionohet njëri. Po këta janë përpjekur të mpinë të rjetën. Qa duhet ty që del, hëmë dole për këte, jo, jo, unë dalë për drejtë dhe mjë. Po për ajë shkosa, shqiptarin e blen me një thesë së mjellë, pra ne nuk del pjesa e se, madhe e shqiptarve. Ora asë nuk blien. A i del thot, hëmë dole për këte, jo dola për halët e mija, ti qa ke? Po ti pse s'del? Apo jo, po s'dalë, më ngohen, rri. Sepse është ndërtuar një mekanizmi i tërë, është opiatu truri shqiptari që të mos dalit, mos reagojë. Po të regoj një rast atë të lagja ime, një djalë filloj të artë të protesta e teatrit, një tjetër po i lagjës. O, më dolet, e dole, e thë, ke në i halti. Uste për jërë, jo, jo, më jo, pa s'ke për të fitu, jo, fillojnë, janë këto suflashimet e tjera, jo, pa s'ke për të fitu, jo, se s'pysin ata e ka vendosë, jo, jo. Në fakt, fitohet gjë? Fitohet. Kush e futin varë politikisht Ramën dhe Velirin? Teatri e futi. Ta i teatrë kombëtare ta kanë hapur varrin e tyre politik, se varrin e tyre fizik si auroj kurse si du vdekje njeriu. Me ligjin special fusha i filloi rënja Ramës. Me prishjen e teatrit është në pikë jat, sepse tani dhe e majta europiane, e Parlamenti Evropian i tha ik mos na afro fare. Po publiku nuk ishi vëmendshëm ndaj këtyre gjërave. Se merret me çka ka veshë, çka ka thonë, çka ka bë. E majta europiane i vuri qepenin. 10 ditë mas prishjes teatrit, ju shtuan 6 pika të tjera nga 9 që kishte dhe 105 euro deputet europian votuan kundër partnerit tyre. Ramës. Ju duhet të dini shumë mirë se jeni gazetar. Dhe kjo është me të vënë qepenin e majtë europiane, pra të tut. Dhe kur të vënë qepenin të tut, sepse nuk ka të majtë europiane të pranoj atë sulm. Dhe po të jeni të vëmendshëm, të gjitha gazetat e mëdha të majtës europiane, Deutsche Allgemeine Zeitung, La Repubblica, Figaro, që janë gazetat të majtës europiane, shumë të rëndësishme, e krahasuan me djegën e Reichstagut nga nazistët prishjen e teatrit. Pse beson që Basha do të bëjë diçka ndryshe? Unë besoj, sepse jam investu në kuptimin njerëzor. Urojt mos më shgënjej, por nuk besojt se do më shgënjej, sepse për ndryshe do më ketë prapë shesh. Do zalë dhe do i them dhe atit, s'mbajt e fjallin, zvlen asti. Si që duhet bëjmë të gjithë, ma? Kështu duhet bëjmë të gjithë? Se duke thënë oj madh, oj gigant, o, a i thënë thotë, unë jam gigant, unë shtyp me kam. Më nuk ka servilizm bota, ndaj pushtetit. Jo, politikanët janë shërbetor të popullit dhe jo agallar, që ti thonë do shkoni nga kripa e Nusretit juve, a nejma tonë. Jo, mërë, jo, unë jam Europian, zëmë të regoj kryeministri nga do shkoj unë. Se se ka atagër. Kryeministri është krye shërbetor, sepse përkthimi i parë i fjalës minister është shërbetor. Nuk është aga. Prej ardhja, po, është jashtë. Nuk është aga. Shoqitë moderne kanë kriju institucione, realisht. Dhe nuk është e themur, e thonë politolog dhe literatura. Shoqitë moderne krijojnë institucione sepse e ndjen veten të dopt. Pra, shoqëria vet, një lider i dopt, një lider normal, po themi jo i dopt në kuptimin e normales, krijon institucione sepse institucionet e mbajnë shtetin. Po institucionet punojnë. Një lider i fortë çfarë bën? Nuk mjaft institucione. Flet si kryetari ekspertëve teknik për pandeminë, flet si kryetari gjykatës kushtetuese, flet si kryeparlamentar kur është pranfol si kryeparlamentar, flet si kryetar opozite duke qenë në qeveri, sjell një program opozitar
pas 8 vite qeverisë, kjo është lideri I një lider që e ndjen veten të fort, nuk e njeh peshën e popullit, nuk e njeh. Me këtë përshkrim më çove në reagimin e popullit. Jo, ideja është që është thjesht jo realistësh, shoqin modern të institucione, lideret kundër Ramës ose pro Ramës, shumë flasin kundër apo nuk flasin për një alternativë. Dhe kjo është mungesa që ndoshta themu frym sot ende tek Partia Demokratike pavarësisht se është nevoja për një rotacion politik, sidomos një vend si joni ku është një demokraci e brisht, ku ke frikë të dalësh në protestë, mund të heqin babi nga puna, mami nga puna, motra. Një vend I vogël dhe I varfër. Absolutisht. Por duhet ketë një frym tek duhet ketë një frym besimi apo një frym alternative tek opozita, tek një alternativë tjetër që nuk është zoti Rama, pavarësisht se zoti Rama do bëj gjithçka deri 25 prill për të marrë mandatin e tretë, pasi ai ka vendosur sfidë veten e tij, pasi të kërkon të hyjë në historinë e pluralizmit, duke thënë unë do jem kryetari I parë I Partisë Socialiste, një partie politike në Shqipëri në pluralizëm flas, që do marrë tre mandate qeverisje. E thot shumë mirë Fjorela, s'ka sfida është e vetja, do të jetë absolutisht historik. Për herë të parë në Partinë Socialiste është vendosur Shqipëria armja jon logoja dhe fotografia e zotit Rama, s'ka ndodhur në herë që të jetë logo në selin qendrore, të jetë foto e kryetarit të partisë. Edhe ai ka thënë vetë, unë dua të hyj në histori, dhe ai po bë gjithçka, po përdor vaksinën, po do përdori ndërtimin, deri 25 prill, do vijoj të po viktimizon Bashën, e keni në çdo deklaratë publike ai viktimizon Bashën, sulmon Ilir Metën, presidentin Ilir Meta dhe ish-kryeministrin Berisha dhe viktimizon Bashën. Rrezikon në këtë fazë, sepse njerëzit shqiptarët janë ato që bën me viktimën. Duke viktimizuar as shumë, do ja pik, do ja pik Bashën. Dje viktimizoj veten. Në panelet të ndryshme fakte edhe në këtë program. Dini Ramën. Dje viktimizoj veten. Çfarë dini Ramën? Dje viktimizoj veten. Jo, absolutisht. Më I trash nuk bëhet, nuk e le qelbi që ka mrenë, nuk e le qelbi që ka brënda. Mos kujton disa e bërë viktimizëm, nuk bën logarimo. A ishtë, po ta të shposh, Rama, nuk I del gjakë, I del qelbi. A I të kaj not, ty se ke këpus të bukra të sulmon, më. Që është Rama? Rama nuk ka strategji, se po t'ishte I mënqur, me gjithat mbështetje që pati 2013-ën, hynë të një histori duke bërë teatro e stadiume, jo duke shkatru maternitete. Hynë të një histori duke ndërtuar, jo duke shkretuar. Dhe hynë të një histori me dignitet dhe thoshte, ej, unë jam që në Tirane, bëra 1, 2, 3, 4, nuk la njëri pa I që policin me gaz shpimë. Po se kam bërë serbët, na mytin në gaz. Pse se po dalim për kërkëm drejtë tonë? U futi gaz kalamajve në 5 mjesit. E fut të bjerë atyre të unazës re, lan nam si kur t'ishin kriminellat, që u premtoj që do legalizohen. E vajti buldozer atyre, tritol t'u e, nuk e më jo, nuk bëjtë, nuk jetë historik shu. Kështu, hyet të karikatura historisë. Synimet e ti. Po, absolutisht. Por, është, unë e thash dhe e besoj atë që thash dje, a I do zhytet në abisin më të erë të oqeanit të shqiptare, sepse u tregua dhe më antishqiptari që mund ingulli thikën ma shpinë e Kosovës. Bajti fali ujra, kartë, dhe në kryeministri greke dhe thot, deti jon, fjalla shqip është joni, pse se e laky për një pragmatizm antishqiptar. Neritan, ona I urren popullin e vet, urren popullin e vet. E di qa shumë shumë probleme, dhe kam të sinqerë. E di që a shumë shumë problem, unë nuk dëgjoj asë një zë që të thotë që ky program I Partisë Demokratike dhe kjo që farë Basha premton është letër bakalli dhe ta hedhje. Nuk I hynë njeri kësaj gjë e fare. Gjithë merin me karizmën e Bashës, me modelin e flokëve, me mënyrën së që hetë në rrugë, me atë që farë vesh. Nuk deli njeri të thotë që ore, ky program nuk bënë. Kjo gjë që aji për 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20 arsye nuk bënë nesër. Nuk deli asë, nuk meret askush me këtë. Nuk thot askush çfarë Rama bëri në 8 vite. Të gjithë merren me fotografinë e Ramës, të gjithë kur bëri lajm Rama në kaq kohë që po themi jo zyrtarisht jemi në fushatë elektorale, kur u mor dhe bullizoi persona dhe individa konkret. Që merrte dhe nxjerrte foton e zonjës Grida Duma, të Mark Marku, të Agron Gjek Marka, vetëm aty bëri lajm Rama, vetëm aty u mor njerëzit një javë. Askush nuk merret me Bashën me atë që farë Basha prenton. Jo, as ekspertët, as studiot, as ne. Këtu mbaron fjalia, mendoj unë, Everest, sepse çfarë ndodh, kam vërë edhe në panelet të ndryshme që ne kemi ndërtuar, I pyes vazhdimisht të ftuarit për Bashën dhe më përgjigjen për Ramën. Jo, ka një problem. Pra, ndoshta është një munges të kopozita kjo, një munges besimit të kopozita. Jo, ka një problem, ka një problem. As kush nuk kanalizon programet. Duhet asil edhe si një paralelizm e Kosovën. Merreshe njerëzit me Albin Kurtin që ishte mundësia për të cilë ndryshimin? Jo gjithmonë, nuk janë dakord. Jo gjithmonë. Qiko, është ndërtuar një sistemi tërë opjatimi,
Dhe kjo nuk është vetëm fenomen shqiptar, është fenomen edhe ndërkombëtar. Në qofë se në kohën e murit Berlinit kishim diktatura ose, po themi, abuzus pushteti ideologjik, si që ishin komunistët kryesisht, tani ke abuzus pushteti populist. Po merem e tonis, po merem se punët e francezve, e të rusve, e të turqve janë punët e tyne. Që t'ka ofru t'y rama? Ka dalë fushat me def, si lagjore, s'ka ofru asë i program, asë i gjo. Të vjerë në 2017 me një fushat elektorale të turqme si reklam supermerkati, të votot dyshin se ke dhe njëshin prendi tre pak i duhe i turpi mof. Kapë qatë kapë është a i vetë, që ka theme Lukat qatë kapë, është a i që bullizon popullin, që talavit popullin, si një klonë të cirku. Nuk bën asgjë, praktikisht vetëm vjetë dhe shkatron. Dhe ky nxori qytetar 21 janar për 7%, mister 20%. I vrau, sepse ata 4 i vrau Rama dhe i ke të mbuluar politikisht ata që shkrepën këmzën, ata që vranë realisht, jo vetëm zdrejtësi nuk u bë, po i ke kryetar bashkisht të rilindjes. Se s'kishte mirë Dita Burra e gra socialistët të ndershëm të pa gjikuar në njerë për krime, t'i vinë të kryetar bashkije në Rëshen. Jo, jo, është aji që u gjikua për vrasje e isi një janari, su bëkur drejtësi. Në matë, në burrel. Në matë, në burrel, apo Rëshen. Në burrel, në burrel. Pra, populli shqiptar, në vënd të hapi sytë të detaje dhe qikoj faktet, populli shqiptar merët me këte. Po, për është bashkë fajtor në Neritan, besoj. Sepse populli shqiptar ka votën, si e ka 25 prill, ka pas 2017, e ka pas 2013. Shumë dakord jam. Nëse voton Ramën që është vetëm me batuta dhe me akuza, atyre populli shqiptar do këtë gjë. Nëse voto bashkën që ka një program, atyre do program dhe do njërës. Shumë dakord në logikën të me. Nuk është vetëm faj i Ramës, apo vetëm faj i bashkës, apo vetëm faj i Berishës. Është faj hyrë që ne votojmë atë që mendojmë që ne na pëlqen batuta, na pëlqen Jam shumë dakord me ty. Fajon është se ne nuk kërkojmë llogari për votën tonë pas. Jam shumë dakord me ty. Prandaj tashim fillim, është krijuar një sistem i tërë për të mbir popullit trurit. Marrim çik këto panele të analistëve, çfarë janë në thelb? Opiatim. Mpije. Sherre, llafe, duke u marrë me probleme. Ore, un po të marr një që është shumë e rëndë. Un po të them, ai Blendi Fevziu, në 5 korrik u shkelën 9 nenet kushtetutës dhe 3 pikat marrëveshje stabilizimi asociimit me ligjin special fushat, ai bënte panele për vajra plazhit. Pra, është ndërtuar një sistem i tërë që populli i pije. E diti që qytetarët duhet të dinë mediatike keni pasën e tan, nuk po tjetër se fituam në të pi. E fituam, e fituam. Po më fal, nuk është e rënd. Po më fal, nuk është e rënd që aty u shkel kushtetuta për të prish teatrin kombëtar dhe njerëzit u morën me kush u ble çfarë shiti, kush tha çfarë tha aty atje kur i tha ai aty sa sa në vend të merreshin pritse pa shkelet kushtetuta për të prish dy teatrë kombëtar. Kush është thelbësori në mes? Është kjo, që pa shkelet kushtetut. Pse? Se shqiptari nuk e di çfarë është kushtetuta. Shqiptari nuk e di që kushtetuta është vetë ai. Është kontrata që ka çdo njëri nga ne me këtë realitet ku punojmë. Shqiptari thotë, unë intelektual, dhe thotë, unë nuk dalë të votoj dhe thotë me mburi, që është gomarlëku më i madhë. Se i vetëmi pushtet nga pikpamja politike që kemi ne gjithë tu, është dita votimeve, kur ti shpresh. Po pra, po kjo të regon një zhgënjim masiv të popullit. Jo, nuk është zhgënjim, jo, jo, nuk është zhgënjim. Nuk jam dakord, kur flasim për qytetarë, nuk jam dakord, se qytetarë është e madhe. Nuk është zhgënjim, jo, nuk është zhgënjim. Kjo është, fjala unë nuk dalë të votoj, ka lindur vitet e fundit. Pse ka lindur? Se ka zhgënjim të vazhdueshëm nga klasa politike. Nuk është problemi jonë se ne flasim në emërt popullit. Ne flasim në emërt popullit. Populli nuk mendon kështu, po populli varfrohet që të sundohet. Eksakt. Varfrohet. Këto, të gjithë sistemi politik, nuk flasë të 8 vitet e fundit, gjithë sistemi politik ka pas të qasje. Në thelbë, varfro, sundohet, është e thjesht. Në thelbë, hutoje, Një mikuim, punon në SHE, e për ta them rast konkret, e nxjerr dhe me emër, nuk e kam pik problemi, një mikuim punon në SHE, i kanë kërku 100 emra, që ti dërgoj me emër mbi emër dhe me kartë identiteti. Del thot, kur fiton thot jam legjitim, ç'legjitimi jam? Është inxhinier në profesion, nuk është njëri militant që ka në punë. Dhe vin te vërdall dhe thoshte ku ti gjej un këto, se si ka 100 veta, nuk është politik. Është inxhinier. 100 veta nuk i kanë kryetar grup seksioni me emër mbi emër. Dhe ja kërkojmë që të mbajë vitin e punës. Është fenomen vetëm i Partisë Socialiste. Jo, është sistemi ngritur në këto vite po të kushtet të reagoj këtu. Qytetari. Ajo çfarë është e rëndësishme? Dhe këtë e kanë ditë. 100 veta që dalin shesh, jo për të. Ajo është. Këtë thanë rrugë firma. Dhe këtë thashën kryet fjalë. Se kanë dashur me që me nga puna ja u çaj çytin kanë mundojnë kanë. Dhe këtë thashë kryet fjalës. Mu nuk më intereson kush do të jetë nesër kryeminist realisht. Qytetarët shqiptar duhet votojnë.
Dhe jo vetëm kaq, ne mendojmë se detyra jonë si qytetar përfundon ditën që votojmë. Jo, s'ka rëndësi se si votojmë. Atë që besojmë, atë që besojmë, atë që na bindim. Në fakt aty duhet të fillojë. Aty duhet të fillojë gjëja. Aty duhet të fillojë llogaridhënia. Aty duhet të fillojë e gjitha, dhe ne që jemi këtu, me këtë duhet sepse ne në një farë forme e shfrytëzojmë këtë hapësirë. E vrasim këtë hapësirë, sepse flasim për gjëra që... Ne pasere kritikojmë popullin grek, po populli grek është njëra popullit që më së shumë t'i ka dhënë shumë. Jo, ne nuk i flasim popullit e rionë, ne i flasim 5 vetave dhe i themi popullit që... Evo, më zvotojmë ne, ne po të rrim ne se s'është problem aty, se ata bëjnë që atë dunë me votën tonë. Më ka bërë shumë për shtypje populli rusë, që në këtë periud të vështirë për Rusinë, për faktet e... tentativës për vrasje të një nga militantëve të partisë që ishte kundra Putin, ka dalë në minus 20 në protest. Minus 20 në gradë. Pra ne popull që funksionojnë. Ishte populli, nuk ishin në militantë. Po, ore, që nga, pse themi që në histori, në histori demokracia më e mirë ka qenë demokracia athinjote? Atje nuk është minus 20, sepse demokracia vendosej në shesh. Edhe votimi bëhej në shesh. Vullneti i qytetarit shprehej në shesh hapur. Jo me vjedhje listash, me karta, me drejsh, me shejtan. Dhe në qofë se unë gaboj, po kur ama dalë dhe votoj, unë nesër kam të drejtë në të kemë reagimin tim si qytetar. Pro sekundër. Ne themi, jo, më epsi. Po të them vedem një gjënë një kafe private. E thonë edhe me mburi që unë nuk votoj. Ja ke fut vetës, po nuk votove. Ik voto, të kush beson ti. Po të them vedem diçka që kam nga një kafe private, privatisht, dhe përdorë pës dhe them emri. Një lider që cilësohet shumë i fort në politikën shqiptare, më ka thënë diçka para shumë vitesh kur sapo kisha dalë në gazetari, më ka thënë një gjë, vetëm dhe është mangulisë tru, vetëm me momentet vështira që kam kaluar në karrierën politike ishte kur më dilte populli, ai populli që dilte. S'ka rëndësi kush, ai qoftë edhe ai popull opozitar që nxjerrin partitë politike, janë momentet më të vështira për një politikan. Dhe prandaj qytetarët duhet të jenë shesh. Duhet të jenë shesh. Ne dalim shesh për gjëra idiote. Realisht dalim për gjëra idiote. Dalim sepse na thrasin për verës. Ne 2021 na premtohet 24 orë. Jo, ka pas frikë dhe nga rama. Protesta studentëve ka qenë në protesta që ata janë. Është rasti më i bukur për të kuptuar, për të kuptuar mpirjen e këtij populli është një video që çarkullon një ishkur bashkiak. Se mbaj mend tani kur thotë. Bëra një eksperiment, më thotë ai bashkiak. Në Saran nuk e di ku është fikë. Saran, 3 ditë pa ujë kam bërë. 3 ditë pa ujë, më mbylla ujin kot dhe s'më mori njëri në telefon më. Vëtëm kjo i tërgonë gjitha. Po, Fjori? Jo, doa të them ka pas, në paktën në këto të qeverisit e Ramës, ka pas raste kur ata janë vërtet friksuar dhe janë tronditur, të paktën nga reagimi, po do ka qenë protesta studentëve, ajo ka qenë protesta që vërtet aty e kanë parë vetë ngushtë, kemi parë... Kjo artë kimikë është brillante. Po, absolutisht. Këto janë raste që vërtet ka patur një reagim popullor të themi dhe duhet të kedhë. Unë mendoj që 25 prill, me që jemi edhe drejt fundit besoj, me 25 prill, çdo qytetar duhet të votoj atë që vërtet me ndonë të votoj, sepse fillon një dekade re, dhe Shqipëria ka vërtet nevojë që të ndryshojt, mos mendoj më për ujë, për drita, apo për të ngrënë vetëm bukë, por duhet mendoj për të ardhmen e familjes të ti, për të ardhmen... Për mundësi të reja. Po, për mundësi të reja, për një Shqipëri vërtet evropiane, pasi ne vetëm nashtonë kushte, por duhet të dalë të votoj. Të shikoj mirë se ko do votoj, se të dyja partit paktën kryesore kanë probleme me listat plot, pasi vetëm deri tani kanë shkuar 22 emra në prokurori për shkak se ka indice për dekriminalizimin, të shikoj mirë ko do votoj, dhe të shikojnë dhe të votojnë ato që duan dhe vërtet mendojnë, por të votojnë. Absolutisht, edhe nëse do jepet Ramës 70% të votave, të paktën të dalin të votojnë, apo nëse do jepet Bashës, të votojnë për të shprehur ato që duan. Për ta mbyllur, është absolutisht kjo. Unë po bëj një shembull historik për treguar që popujt e fort nuk ndalojnë sprovuari. Po të marrë rastin e Romës. Ishte mbretri, u bë republik, u bë perandori. Populli, prandaj u bë ajo që mbeti perandoria më e madhe e historisë së njerëzimit, sepse nuk provuan asnjëherë romakët të mos të ndalonin dhe të mos provonin. Jo, provuan mbretin si doli gjë. Provuan republikën pati problem. Pra, dil shkurt muhabeti, shpreh vullnetin tënd me votë, me të gjitha mjetet demokratike që ti kushtetuta dhe ligji. Jo, mos merr thysh, mos merr djegësh, jo. Dil voto. Nuk të kënaqi, të zhgënjeu ai që i dhe votën, dil kundërshtohen shesh. Ajo është. Pik, nuk mund të rrish në shtëpi e të pështysh e të flasësh me televizorin si i marr, kur ke gjithë të drejtë, as nuk bëhet opozita, as në Facebook, as duke fol nga shtëpia, as në kafene. Jo, mor jo, dil. Për 7 cent, parizieni nuk pyetën fare. As shef OSB-je. Pse? Për 7 cent. Se u fut dorat e xhepit tyre. Dhe ata thanë, jo, unë nuk të kam votu që të futësh dorën të xhepi im, po të gjesh zgjedhje.
dhe fituan Macroni. U tërhoq, ulën taksa, ushtuan pagat e administratës. Pra, ekziston dhe si mundësi. Shpresojnë që këto mundësi të ekzistojnë edhe të shnejnë. Do të kërkoj, do të kërkoj vetëm diçka të fundit, se kolegët si mirë, do të se kemi lajme. Çdo ditë jetë thirrja për të votuar edhe nga ju. Shfrytëzoni këtë hapësirë që qytetarët dalin të votojnë. Se kë e din ata, ne duhet të nxjisim votimet. Ne kemi pa në sy të gjithë këtë pushtetin në këtë lëvizjen tonë trevjeçare. KLSH, këtë kryeparlamentari, këtë buzagazin e PPSH-s, gjykat kushtetuese, të gjithë kemi pa në sy. Ambasadorët dridhen përpara qytetarit. Sepse qytetari nuk e korrupton dot. Forcën politike tjetër po. Bën një pazar të qytetarit. Dridhen, që ne nuk kemi qenë protest masive. Ne kemi qenë protest cilësore. Po po, para nesh u dridhe i buza, sepse e dini që kishin qytetarin. Dhe qytetari s'ka ç'ti bëje. Të gjithë duhet të jemi pak më të ndërgjeshëm për pushtetin që në fund të fundit ka gjithë secili prej nesh edhe për faktin që nëse bëhemi të gjithë bashk mund të sjellim ndryshimin e mirë në këtë vend. Gjithmonë e them a priori për kë votojmë se ishte shumë e bukur. A priori për kë votojmë. Gjithmonë e them neve rinia shqiptare meritonim të jetonim në një realitet shumë më të mirë se sa ky që po jetojmë sot, po dash Zoti ndryshon, sikurse e tha Fjorela në dekadën e ardhshme. Faleminderit shumë që keni qenë me ne dhe urojmë një ditë sa më të mbar për ju.